Gjatë krizës së pandemisë COVID-19, 1% e madhe e punojësve në Bashkimin Evropian u përballën me ndryshimin e modelit të punës duke përfshirë punën nga shtëpia. Në vitin 2019, rreth 1 në 20 punësuar në moshën 20-64 vjeç zakonisht punonin nga shtëpia. Ndikimi i krizës COVID-19 ishte i dukshëm pasi kjo përqindje u dyfishua në vitin 2020 në 12.3%. Në një masë më të vogël pati një rritje të mëtejshme në përqindjen e njerëzve që zakonisht punojnë nga shtëpia në vitin 2021, duke arritur në 13.5%. Shifrat për punën nga shtëpia në vitin 2021 sipas rajoneve të Bashkimit Evropian tregojnë se në 95 rajone shkalla ishte mbi mesatarën e BE-s, krahasuar me 140 rajone që regjistruan norma nën mesatarën. Shkalla më e lartë midis rajoneve është regjistruar në Stockholm, kryeqyteti i Suedisë, ku 2 në 5 punonjës zakonisht punonin nga shtëpia në vitin 2021. Normat më të larta janë regjistruar gjithashtu në Irlandë me 39.3% të punësuarve dhe në Finlandë me 37%. Përqindja e punonjësve në Bashkimin Evropian që zakonisht punojnë nga shtëpia u rrit me 8% midis vitit 2019 dhe vitit 2021. Rritja më e mpretë e përqindjes së punonjësve që punonin nga shtëpia u regjistrua në Irlandë Lindore, në Midland dhe Stockholm.